Sonja dhe Zotrin, përshëndetje dhe mirë mbrëma. Mirë se keni ardhur në emisionin tim të vjedhur Loja Mbaroj. Them të vjedhur sepse këtë emision deri të hënën e kaluar ka bërë Zoti Ismet Drishti. Po duke qenë se ai nuk ka shumë ide, nuk koordinohet, domethënë nuk e bën edhe aq mirë, mendova që ta vjedhë dhe ta bëj vetë sipas mënyrës time, apo jo. Dhe le të prezantojmë pa humbur kohë të ftuarit tanë të përhershëm. Një ftuar na mungon, çfarë si ka. Aulona Karaiskaj, apo si ke? Mariglen. Si ke, mbi emrin? Kujdes, Mariglen se s'ka mbi emrin. Aulona pa mbi emrin. Doja të thoja, faleminderit që pranove ofertën time të korrigjoja për diçka, është emisioni im, jo jote. Ashtu. Po ishte emisioni jo, do ishte ulur këtu tani. Këtu jam ulur vetë emisioni është. Po pikërisht Mariglen, sepse ti pranova ofertën time për të bërë prezantuesi këtij emisioni, apo jo? Po më dhaj mos e thuaj gjithë atë. Prezantojmë edhe Ardit Drishtin. Mirëmbrëma. Përshëndetje Ardit, ç'ne këtu ti sot, domethënë? Po ja, mendova që do ishte bukur të vija këtu. Ah. Të komentoja mbi kamerat. E kemi edhe një gjë edhe për ty, do ta shpjegojmë pak më vonë pse ka ardhur Arditi këtu. Arditi je në shkollë. Në shkollë, po. Vetëm në shkollë apo vetëm fare? Po, shkoj në shkollë, si të mos shkoj në shkollë. Shkon me raste. Po gjithmonë, jo me raste. Nuk kam nevojë për. Apo çfarë do? Do të si mirë? Po, po. Shumë mirë, shumë mirë. Mirë, edhe Arditin do ta prezantojmë edhe pak më vonë, por siç e thash, ky është emisioni im i konceptuar sipas meje dhe jo i Aulonës, ta dish Aulona. Kujdes, a? Mirë, po e pranoj që karriget e kuqe i ke vendosur ti. Okej, faleminderit. Po, është deri në gjithë. Ah, ndoshta këmbët e karrigeve të bardha kanë vendosur. Po, e di pse, diku e dalloj Marglan. Se jam pak më të lartë asa të tjera, s'më rri këmba mirë. Aha. Pra nda, e kurse një gjyra që e imja. Duke qenë se ky është emisioni im dhe unë e kam konceptuar ndryshe, them që të ndjekim një përmbledhje për shembull çfarë ka ndodhur javën e kaluar. E ndjekim përmbledhjen e rikthehemi përsëri në studio për ta zgjeruar dhe për ta shpalosur më mirë emisionin. Zoja e zotri, mirë mbrëma, mirë se erdhët në këtë të shtunë, është java 10 e emisionit Loja Mbaroj. Këti show sonte kemi një të ftuar speciale që e ka për herë parë në zjarë televizion. Mirë mbrëma, antë gjithëve. Laura Gjagjio, është e shoqja e të mirë njohurit Rezar Gjagjio, që besoj e ndiqni gjithë natë në televizionin News 24 me emisionin e tij. Edhe çdo mëngjes. Edhe çdo mëngjes, sepse është një transmetim në mëngjes. Po, po. Ashtu dhe. Dhe dy të ftuarit e mi të përhershëm, Mariglen me Aulona, kush je sot? Me ti, kujdes, me ti. Aulona, ha, ku mbi emrin si sot? Me brama, një herë mbi emër, akoma s'kam gjetur me ti. Do të thonë kjo s'ka gjetë mbi emër, Laura, kemi probleme këtë gocë, se s'po gjenë do të burë. Laura, ju punoni te universiteti me zëdhëtarë. Po, atje punoj. Dhe jeni me projekte, keni marrëdhënie me të huj. Po. Na gjeni në të huj që të rejë gocë shqiptare të mirë, kështu. Me siguri e ke fjalën për në një të huj patriot. Nga duket burri i mirë, Laura? Ja, këtu jam kurioz edhe unë. Kam përshtypjen, po kam përshtypjen nga shkëlqimi syve. Po i shkëlqyen syt, mos e merr. Dhe duhet ju them që sonte kemi dy kamera. Dy kamera, njëra nuk është transmetuar asnjëherë. Dhe bëhet fjalë për një pilot çek të Formula 2-shit. Josef Kral. His name is Josef Kral. Mojno. What are you? Czech. No Czech Albania, cash Albania, no Czech Albania. In Albania only cash, no Czech. Cash. Yeah, only cash Albania, no Czech Albania. You Czech? No, no Czech, no, no, cash. Czech Republic. Ah, no Czech Republic, no Czech monarchy, only cash in Albania. Only airport. You speak English? Yes. Why you tell me ice, airport, what? 11 o'clock, I. You see, what is this? I don't know. Is your friend? Yes. Yes. There. Yes. Yes, okay. Two. This is the guy, yes? Yes. Yeah, yes, yes, yes. We know the guy. Okay. Yes, yes, yes. International contraband of narcotics, yes, yes. You go in prison. Why? You go to jail. Why? 25 years is for this. But it's huh? Okay, okay. How? First this, yes.
Yes. Five. Yes, together. Okay. Here. You can swear for this. This is our constitution. Put your hand. Which one? Over here. Other on your heart. My heart? Yeah, the other hand. Tell with me. Kinji Vogel. Kinji Vogel. You know when you are? What? You know when you are, where you are. In Albania. Where in Albania? Tirana. No. You are in candid camera in Tirana. Yeah, Jesus. That was good. Joseph Krav. Ide fantastike u diskutu këtu për punën e dhuratës. 25 vjetorin e Jozefit, Jozef Kral, Jozefit në vërtet që e meriton një dhuratë, dhe ishte... Po si kur t'i qërim dy dhurata? Ti do thuash ty me... Aulonon, bashkë me kornizën. Si do t'i qërim dy? O zot, mete, o zot. E po me ndoj tani për kutinë e paketimit, si ta gjem. Ha marrë gjatë, ha marrë gjatë. Si po të reaguri, Zori, mas ka me fshet, mas i ikëm ne? Mas ka me fshet që kemi realizuar. Në momentin e parë, që nuk arriti ta mblidhte dot veten dhe s'po kuptonte, domethënë, vjen edhe më thot mua, po mirë më thë mua, edhe këtë duhet ma bëje. Çfarë? Çfarë bën me këshit? Çfarë është? Ami ha. Bëjni një minutë, bëjni një minutë. Çaketi bile gojën. Mamba, ke dokumente, ke dokumente. Ta pagoj. Sa do marrësh policin? Cilën polici? Sa liberishës? Po po ti çfarë do të bëj? Nuk më ka dorë. Ti ka të bëgë ti çfarë? Po sa do ta vita. Ço mos e kam ne gjë me këtë? Po ja, absolutisht. Ai shoh projekt parë. O zotri, te na edhe na prishe punë. Se na duke në të lukën, da për marë të një mështë. A në edhe një të një gëjtë një gëjtë. A në prishe të një. Ti e paske bërgjë të... Hajde, ajë se flasim shmi. Falëtërojmë shumë që ishë me ne. Edhe për mua ishte kënaqësi. Nuk e di, a u kënaqë, a kalove bukur këto momente? Jo, unë ndjeva shumë mirë. Për bashkëbisedimin, për që u takuam pas kaq vitesh, para kamerës dhe tani pas kamerës. Ja ku jemi rikthyer edhe pas këtyre momenteve vërtet gazmor. O, përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje, ku je rikthyer? Mirë se ke ardhur në emisionin tim, Loja Mbaroj. O, regjia, falin, që më bërë, a ju kisha lënë porosi që do fusë një ritransmitim pjesë më të bukur të emisioneve, për sot? Dakord, ashtu e kishe lënë, po tash. Një sekond, ç'a do? Ardit, po ti këtu mosh. Ja, më ftuan. Kush? Ai ftuan më. I ftuari. Më fal, ka mundsi një sekond se unë kisha llogarit fund javë, kisha llogarit dal për qejf sot. Jo, me çfarë fjala je i ftuari im për sot? Ri. Jemi. Si Me që drejt ku e gjenë drejtën ti më ullë të ajo karikja aty hele, para punës? Pa, në s'ka... Shiko, e pare punës kjo nuk është karikja. Më gjithë që duhet kishte ritransmitim pjesë më të bukret emisioneve të kalume, sot. Jo emision 3. Që i ty bo? Që më bërë? Shiko, unë ta mora emisionin... Si ma mora emisionin? Dhe po e drejtoj në vendin tonë. Ku kujton këtu që e këti? Kujton se jemi Parti Socialiste që ka demokraci, e bëjnë referendume, që e Në fakt e bëra një referendum para se të vija dhe ishin gjithë pra. Te. I thash ngrihni dorën kush është dakord e ngritën dorën gjithë. Unë ngrit ato dyja me atë. Kë ngrit ato dyja, kështu që. Pa, duar thonë. A duar. Po të marrësh. Edhe ti brut? Unë thjesht erdha. Po ti si erdhe, po çfarë erdhe? Erdhe. Kush ka thirr? Mariglenia apo Mariglenia? Po, unë jam Tiranë. Mariglenia ç'ne, po çfarë ke thirr? Shë, para punës kjo nuk është karrige jote, prandaj kemi ndruar karrigen. Ti mendon se mundesh me bëj emision? Vetë. Po, emisionin. Po, e ke fillu emisionin dhe ke hap. Po, madje shumë më bukur, ka pasur më shumë ndjekshmëri se sa emisionet e tua. Ka pasur më shumë ndjekje. Po, po. Ti hap ti emisionin, ashtu siç duhet. Po. Domethënë, ashtu siç duhet, ti ke falendëruar sponsorin. Akoma sepse nuk kemi ardhur. Si akoma po hapet emisioni, falenderoj sponsorin Jap.com që bën të mundur realizimin e këtij emisioni, Loja Mbaroj. A shikoj ka që jam të mundur, do ti tenton të bësh emision, mendon se ti bësh emision, falenderoj Jap.com-in. I kujtoj të ne shikuesve
që mjaftot merrni vetëm internet.com dhe keni falas 100 kanale televizive. Absolutisht. Keni televizion brenda. Kjo dihet tashmë. Këtë e dinë të gjithë. Që mjafton të marrësh internet.com dhe keni 100 kanale falas. Të gjithë e dinë, domethënë, ti mendon që nuk duhet thonë, edhe nuk duhet përmend sponsorë. Do e kujtojmë pjesa e publicitetit. Kështu pretendon ti se bën emision? Por duke qenë se ti je mësuar që ti bësh emisione duke futur vetëm njerëzit e tu, familjarët e tu, thashë ta bëj pak ndryshe emisionin. Duke thirrë një familjar tëm i nipin tëm domo. Absolutisht. Po për çfarë nipin tëm? Pse? Kur balli çnë familjarët e miu? Ku? Familjarët e tu i ke futur në gjitha kamerat e fsheta, i ke pasur në studio, i ke pasur gjithë ndaj. Dakord, unë kam futur vllajin në kamerat e fsheta, ka qenë aktor të shumica kamerat. Edhe familjar të tjerë tani. Po jo, ka qenë edhe motra me dhënë. Nuk hynë familjarët. Pak, pas kamerat. Edhe të tjerë. Tash ju kujtova, jo ka qenë edhe Arditi. E pra, a shikoj që bën pak si shumë? Ato do ta rifreskoj edhe një herë memorien. Mirë, dakord. Mirë, dakord, familjarët e mi. Okej. Kam përdor si aktor familjarët e mi sepse kam pas dhën aktrimi, se ndryshe nuk do kishin dalë siç kanë dalë kamerat. Absolutisht. Po si ta mori mendja ty, si ta mori mendja me bëj emision pa qenon. Po ja pra të kemi ftuar. Po mu ke ftuar? Do të thon nga që erdhe vetë ftuam. Pa, atë nuk e kuptoj. Mirë, dakord. A kishte karrierë për një moment që po e bën ti emisionin, unë çfarë duktu? Jo, ti do rish sepse kemi gjëra edhe për ty. Si gjëra? Shiko, a të vjen mirë ty kur i bën kamera të fsheta tjerëve? Po, kënaqem. Ka dhe kamera të fsheta që ti kam bërë ty, apo ja? Jo, tamam, kamera. Nuk mund të flasësh shumë, se një herë ja pa dhija delës. Një herë ja ka pa dhija delës. Një herë në t'ja ma e hongre. Shoqa... E rëndësish me shë. Kështu është kur punon me njerë si puna juj, jo ju të tamam, po kur janë bashkëpunëtorë si puna juj, që ta futën dhe bashkëpunëtorë. Shiko, për mendimin ti më mirë do të bëjnë kamerë shqesë, se sa të ta vjedhin fare emisionin. Ja, si që ta marëm në. Që që ti i dashtën, unë do të tregoj, do të bëjnë si Parti Socialistë edhe ty, do të kërëj shumë demokraci, që e ndërë në fundë sot emisionin. Me dhe, një sekundë. Por, do flasim bashkë. Po që nga bukur kështë e shikon. Si, të duke bukur që e ka huandeje. Po pra kur e shikon që këtë. Si kështë ke qenë rahat. Se shmajta. Me ti, një sekundë, kështë diqka. Në fakt, emisioni është i imi, o i Mari Glenit, o? Po e punsova Mari Glenin. Unë akoma nuk e kuptoj kush më ka bërë peshqesh. Mari Glenin. E punsova Mari Glenin, me ti dhe është më i aftë të ty me ti për të prezentuar. Do me thonë. Më vonë do ja marrë Mari Glenin, kuptam po që si fillim. Dhe ma sonës ka mështupin që do e marrë Arditi, kështu që do vi. Do me thonë pikin që ta shtion, ty ju antërzoj stafet. Jo, ti ri sepse e thash kemi ato gjërat. Jo, ri me të se në angeli ta njës, kemi ta bëjmë. A shikojmë njerë ku i ke futur familjarët e tu? Në sa kamera? E ndjekim insertin edhe rikthehemi përsëri në studio. E kam si, e dhja i një, si duke, si duke, si e kalit. Unë ojë, unë ojë, ne. A i keni folë, okej, ti hi shpejt e shpejt e shkurt mua beti, se s'pari pëlqen më i zgjatë, fërë. A vaj pak të mjë sa të lërë puqe. A e njëri e kafë për burë. Një në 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 Hajde për maskën, hajde për qenë, hajde për të mërë. So, you're on, yeah? But do you shave your legs when you play soccer or not? No. Those, who made those for you? In France. Oh, you did those in France? Yeah. That's good. May I see it? Huh? May I see what that? Can you make your arms a little bit? Oh, look at this, look. Why? We finish in 35. 35 years. How old? Castillo, brother. Castillo? Huh? It's okay? Si prega, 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 si prega. Tani i pam që i ke futur në shumë kamera, por në më shumë kamera ishte vllaj. Po. Ku e ka ndjerë veten më mirë? Ku ka qenë më... Ose më sakt, ti si regjisor, ku e ke vlerësuar si... Cilin nga rolet ka? Se ku e ka ndjerë veten më mirë, vllajti do ta kishe pyetur, vllajin kur unë kisha ftuar këtu. Po. E dyta, në cilin nga rolet e ka ndjerë mirë veten, uroj mos ta ketë ndjerë mirë veten kur ka luajtur tek kamera me Lorik Canën. Uroj mos ta ketë ndjerë veten mirë në atë rol.
Ka luetur disa kamera ashtu. Ja, vetëm atë kamerë ka pas në atë lojë roli. Edhe kamerë Vasilajs që pa gjedit? Ja, aty s'ka qenë, aty ka qenë një refugjati këthëm, një emigrant këthëm që i bli. Nuk ka qenë prej këtyre, si që në të atë lëg... Gej, gej, që nuk është tërë për asanë, gej, ata... Po. Aty nuk duhet këtë qenë rahat, besaj, nuk duhet këtë qenë komod. Me gjë dhe ja arriti. Ullo, që kishë? Jo, do e bëja një pyllë me te. Mos do një gotoj. Të përdukem se i bukosur, e? Po, se mba se ndihesh keq, kupton? Në fakt, bje nuk jam shpesh në këtë rol. Me gjitha, di pse jam shumë e lumë të marrë blenë, është e parë që kam bërë të afer. Po, po, dhe me që ke afer. Në fakt, ishim ke afer, nuk t'je pasi. A ka mundësi me të nërë? Meti, mos më largo, meti. Në gjitha, por jam dakord. Kështë nderin. Po, largo e mirë, dakord, mes dakord. Na, shumë, dhe, plutem. Asa në ima së afrë, asa është minoren. Pa ku të shkoj, Meti? Minoren, ti më falë, këtë javë që kaloj burë, gjete? Jo, Meti, Meti është e domosdoshme, të gjej burë, është e të mërshme, është... Nuk e, më ka arë në majtë hundës, Meti. Pse se bën një fmi pa burë? Së bërë, që bërë fmi në Meti? Po ka shumë këshu, bines janë, gjitha që janë që shumë persone, personaje publike, femra, si domos, e kanë si mund, është i bëjnë pa pas burë, bëjnë fmi. Është interesante, për dua burë, nuk dua fëmijë të. Anti, okay. Ismet, duke qenë se ke afër, ke dhe detyrën që mundësisht ti gjesh edhe ndonjë partner aulonës. Megjithëse është e vështirë, ha. Dhe mund të hysh në librin Guinness pastaj që i pari që e gjetë. Që e gjetë, çfarë? E vështirë nuk ka, s'po mungon gjë mua, po. Për vetë burrin. Po, normal e kuptom. Si ke keni mend të vazhdosh të procedosh? Jo, e kisha fjalën tek pyetja tek pyetja dytë që të thash, ku i ke parë si regjisor, domethënë më mirë vllajin, domethënë te cili nga rolet që ka luajtur? Në disa ka qenë mirë, role policësh ka qenë shumë mirë, po, role policësh. Ka qenë goxha mirë. Sepse jo, nuk të i farë që qetësie, nuk ishte harbut. Si disa policë të sotën. Policë të sotën, ja. Kështë i farë... Disa, të gjithë. Vetë frenimi, dhe gjithmoni gjeni partner tjetër që t'ishte me i hudhur, që t'kishte një loj polici i mirë i keqë, që t'ba njerë që mirë i tjetër i të keqë. Në disa role policës ka qenë mirë, ka qenë të kë... Edhe të kamera që do shojmë sot, me qese pas këthirë Arditin. Po. Aty ishin babe birë, ishin të dy aktor. Babe birë, Arditi me gjithë vlajmë. Vazhdoj traditat. Po vetë ku je ndjerë më i knaqur ose më... Si aktor unë? Jo, jo, si regjizor, si realizuar si kamerave. Si realizuar si kamerave, dy janë momentet më të mira. Edhe ato më të këqijat ose më... Po tjetë, pëse jo, dy janë momentet më të mira si regjizor, kur kam bërë kamerën e Erkan Qerimajt, që për mu ka për që një punë i është zakonshme, se u do të të nërtoj një spital për të beta mendore nga fillimi, marrësh një ambient nga të zeroja të nërtojsh, dhe një punë i është zakonshme, për që kam pas një nim pasht i është zakonshme, një përkushim që nuk e dhja do vi prapë rastit bashkëpëdoj në të lojt cilësijet me klan televizion, kur kam bërë kamerën e Reis Qiqos. Aja ka që një bashkëpunim kërëbore, aja është një kamerë e transmituar gjysëmore. Po, e transmituar gjysëmore, sepse në realitet ka zgjatë rrëth 25 minuta. Edhe aty kemi qenë gjithë familja. Papa, motra, vlaj, unë. Me gomone. Normal. Aja ka që një punë një zakonshme, një përkushtim i komplet sektorit departamentit lajveve të klanit. Të gjithë dispozicion me telekronistat nga Vlora, me lidhje direkte nga Vlora, me gjithë, ishte diçka fantastike, një punë fantastike. Ka dalë një punë me të vërtetë e mira, atë e tregon edhe shikueshmëria që ka. Absolutisht. Se duhet kemi parasysh që arrit të arrish të shohësh, të dëgjosh një këngë shkollaj sa 3 minuta. Po çesh një kamerë të fshehtë që zgjat gjysore në YouTube, do ngjë nerva ose duhet jetë mjaft i mirë materiali. Dhe ka kap 400.000 shikuza dhe të shti. Punët që i ke pasur më të vështira për t'i realizuar, këshen shen? Kam pas dështime. Një dështim që mu më dhëmë shumë ka qenë e me Sulstarove. Dhe një dështim tjetër ka qenë me... Artiora Toske. Nu
nuk kanë funksionuar. Ajo ishte skandal sepse u përgatitën t'ia bënin Velipoj në një dark me 150 vjet dark ku kishin bërë gjithçka gati dhe thjesht në zjarrin e sekretit. Brenda televizionit kam qenë tek Vision Plus në atë periudhë kur bëja Game Over dhe përpara se të nisej për të kënduar Velipoj ku do të ftonte, një ara që s'po duhet t'i jap emrin dashni. I tha që ti po shkon atje po do të bëjnë kamer të fshehtë. Aha, dhe ruaj gjatë gjithë përgatitur. Ruaj gjatë gjithë kohës. Po, ka qenë e vështirë për shkakun ti bindi ata njerëzit e afërt për të futur në kurs. Jeshtë afërt kuj? Të viktimave, po e shojmë në thonjza. Ti mendon që njerëzit e afërt kësaj nuk janë gati më afërt? Po, çefi më i madh. Po, më të. A rova që s'pio u ligu. Ka njerëz që kanë çefi të fusin vetes, jo më të afërt. Po, ashtu është më të. Edhe ka njerëz që më lusin, a më thon, më thon, ma bëj një kamerë të fshehtë po që ta di. Që të bëjë fort. Që ta di, i thamë, falë që ta di, që ka me të fshetë ashtë përse? Më bëjë një skeç. Që të vishat, regulohat, gje pozicionin të kamera, kuptonë se jam mirë këshumë. I maqinaj për ti ishte femër të botë edhe që... Pa, gjithë kohës. Normal, ja, normal, pëse jo. Ja, për shumë, ku ma bësh kamerë në fshetë mua, më atit me lemë rast të lutëma. Si që, duhet e thëmë të rishikusë dhe këtarë, kjo selfie-et kanë plasë në mënyrë tjashtë zakonshme. Kje prasësh? Dhe gjë kryesore kur shef kur bën selfie, sidomos femrat, është që i bën muzën. Është bukur me atë, është prandaj, dalë më nxajë. Po, po, cila ka qenë gjëja më skandaloze që kam parë, di cila ka qenë? Njëra që po i bënte thoj vet foto, dhe gjatë kohës që po i bënte foto thoj dhe bënte... Ti po po që dhe thonjë bëri. Ma ngel ves ajo normalisht. Ti trashëshin bluzë me thonjë. A e ke vesh ti? Po vdes, me atë ku bëj selfie e bëj kështu gjithë kohës. Si do vazhdoj? Sa natë bukur. Kur të kam bërë kamerën e fshehtë e ke kuptuar domethënë se sa keq ndjen ato viktima. Shumë e dhimbshme. Shumë e dhimbshme. Shumë e dhimbshme. Do mua bën bashkëpunëtorët e mi. Aha. Kameraman, skenaristat, bashkëpunëtorët që punoja me ta. Vrasje nuk bëre, do më thënë bashkë. Jo, po nuk e prita sepse unë kisha sjellë një ftuar. I cili kishte ardhur nga Zvicra. Shkrimtar, shok i imi i fëminis, i rinister, që kur mund kishte qu partia punës me punë, Bajram Cuk. Që realizore Bajram Cuk, 2 vjetë. Po. Dhe që atje ishte një poet, shkrimtar. Sot vazhdo të jetë shkrimtar, ka bërë disa libra, ma dje kemi patur të ftuar edhe këtu në Zjarë Televizion. Po. Dhe unë nuk e pritja për ti, për gjithë ku e prisja për ti jo. E njëta që më dodi ditë me gënjeshtrave, edhe mu më gënje. Që të thonë? Më thanë, lesë se them tash. Më ftuan për kafe, do më thonë. Edhe më blanë aty. Edhe mu më bëri një shok që nuk e prisja. Sa me zë... O, Margle, një shok! Po, pra. Kujtova një shokje, ma një shok, sa problemi shokje... ka. Ti ishte shoqja e kësaj. Ma më than atë të kemi gjetur burrë dhe. Atë më është më zë. Kështu të gjeni? Po, më gjeni. Ti gjeni shkollaj, sa të thonë kemi gjetur burrë ti shkon në rrugë. Direkt, po, po. Kështu duhet edhe kamera jote fshet, kështu që le të ndjekim kamerën e Ismet Drishtit se si e kanë futur atë në kurth, pasi ai fuste gjithmonë të tjerë në kurth. E ndjekim edhe rikthehemi në studio për ta komentuar. Jam, më pëlqej shumë, më pëlqej shumë gjitha nërhymit muzikore që banë. Por, ka artë ko, a do e ndrojmë për emisionin tjetër, bëjmë në gjitha tjetër? Qa të ndrojmë je? Zoja e zëtri, tani ftuar i radhës është tepër simpatik, tepër i veçantë, është një shkrimtar, mjaft i njohur, Arber Ametaj! Kemi mire? O! Përdezëm lirë? O Keli! Edhe jera Arber. O Keli! Ok, edhe jera, edhe jera. Gati. Arber Ametaj!
Atëherë, kishte qeshura gjatë kohës që hyri arbri që s'ka pse me pas. E dyta, a duhet me pru dikush dy gota ujë këtu zotin? Ishte një vajzëri po e u lëvizë. Po, pa tjetër, tani, tani. A të vinë gota, a pa i bini ata sot gota, shplutem, loku? Mi, më më zgërcit shumë, më. Edhe jërë këtë tjera. Dare dhe njerë? Edhe jërë, po të një gjoj, ju lutem për qëndërum që nuk e baj ma hyrjen. Gati! Arber, ametaj! Gjithsesi ishte me i shkojmë. O lutem, ami çabomi. E pastroi djali përpara. Ai do tronin. E pastroi çuna. Pa ama çuna. Dhe jo për imën që kena pak kohë sot, mo, po nuk ja vlen mo. Çuna, losim për çep një herë tjetër, jo tash ti kena regjistrim, zemra jeme. A fillojmë? Po, ma, po, iluze. Pa dëgjoj se ka dhe gjë, se unë te humori nuk e kam me buton. Qefin, dëshiren, pasionin për ta bo, nuk e ka me buton. O, Luzo, po i ka ne ma përë, ma. O, nuk e... Hajde, dhe jërë, takë sirat. O, nuk, po e nuk, o, noku. Noku! Ikun pa njoj, për ne. Më fali sekonda, ka njeri të dera aty? Po, shë, ky... Luzi është? Luzi, Luzin kemi aty. Do, Luzin. O, Luzo, dili qiki smetit aty. O, pupe, a do në me e bëdha. Edhe këte, a kena kohë kur e nëzim se më dojgjim, po piqë, ta pa dalin zi për e këtu. Dal patrioti Obamës për e këtu. Po ma latë nëzë këte, kur të barojnë regjistrimi, unë jam patriot me Obamën. Oke. Hajde së vetë, bërë moralin, hajde, hajde. Pa, hajde, po, ata është i bolë, se s'ka lezet ja zorë bëthën, bo. Koncentracion. Gati, Bruno? Po. Folio, Kili, përshë, dyshë. Pa, jebi ti komandës, s'ko më zopë. 3, 2, 1, 3, 2, 1. Qaka misma? Ama po, të ashti 3, 2, 1, 3, 2, 1, leshi, të ashti... Po, mima s'ka në gjoha jo, bu, përsh pun të jaj. Ok, lo, folio, nuk... Po, përshë s'fi dhe di... Amri tëmri truka gjela, shakri bakri të manjela, eq, peq, maka luka je, luk, peq, kuj t'i bin, 3-2-1, 3-2-1, a i rumë që qirumë para para gjeli sume? Kuj gjete gjitha loja, ma ma. A, burda shte mazja, a thot, bëthën kësaj punë, bolë, t'lutem. Përqen, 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 ka atmosferë, jam krejt, d'akord, për... Hello, I'm Thira. Po mi më loko, unë Thira për mas më fut njeri me mbezdis gjatë registrimit, ti futesh... Shpa. Isha të regjia, unë Thira, noku, noku, ka të tjerda. Ti ishe të regjia? Po. Po më fali sekundë, qovë se ishe të regjia, pëse s'mu përgjigje prej të regjia? A ishe në vëtë zëma? Noku, noku dhe jela me vrapë. A ishe në banjo atë regjia? Ata thojnë ishe në banjo, ti pun të regjia? Banjo ka qenë. O noku, ata marë në të dera, deshit mojnë këmut regjistrimit, asë njeri mërëm! Soli luzën si për zbriti vetë poshtë. Soli luzën të regjia. Kishit nevoj me loa tapetin dhe të regjia. O isme, hajtë të fillojme. A të vazhdojmë. Bravo Ismet, bravo, e ke qajtë sarave. O, Bruno, shivelat se iku i momenta. Jo, jo, a i momenti iku, pa ku iku, a iku ti, a ju iku ju. Iku atit, atit. Okej, bane prof, para se t'filloj prap. Lëshoj qik muzikën, Bruno, prof. Unë e kam lëshu, vla, nuk e ti që ka nga ju. E ke lëshuar? Po, por ja, po, mu mjep sinjale, ja. Unë s'pa e luj gati. A, për e ke zërin. Ej, sa shkoj ora? Ej! Më falj. Ajde. Qa, ku jeni ti i thonë sa shkoj ora? Atyre. Kuj, apo du të mi u thonë unë?
Sa shkoj ora? Atyre më ispër. Po Ismet, do më shurdhosh mikrofonin, a? Jam të e pas shumë problem. Shumë, te i maset problem atë shurdhimin e mikrofonin. Hajde, gati. Bravo. 3, 2, 1. Kush ishte mirë? Bleku! Ishte mirë Bleku para se me fillu me Gjiru! Ishte i zi i kret! Po Blek e lemi qik që t'kuptoj... E pra, a i Bleku ishte se pjesë letrës kishte fillu! Bleku ishte tu! I zi i kret! Ja, më ka pas një tifisot barë! Po Bleku, Blek është... Me moral, Ismet, me moral! Me humor! Hema. Kush Hema? Ka i Bruno. Çfarë patë tash? E ka Bruno, ndryshoi muzikë. Tash ti Black preview s'ka. Ama tash imam po pse po ja fut kot më duket. O po be. A ke fusë si gjë mu sa të bani gatja? Ai kishe gjë tash monitorin? Bruno kujdes mikrofonin. Ai kishe gjë tash monitorin. Po i kisha, pube. Atere, qa keba? Nuk janë, pube, qa kam... O, pube! U s'kam o si gjamë, burë, thjesht nuk janë. Atere, vazhdojmë emisionin. Gati, Bruno? Ja ta përvoj një sekund. Po. Lutem, jep qik tingull. E kam unë fajnë, ndosha. Më trasha edhe unë. O, pube, mjafton të ketë sinjale, burë. E, a ka mundë si një sekund, do njerë! A ka korenda aty, Bruno? O, Ismet, më farë, ti të temi gjithë, lutem. Ha, thue. O, Ismet, kam në... Pupe, hajtë. O, pupe, kam nevoj vetëm për sinjal, nuk kam nevoj për volumë. Kujt i thua, ala? Po, ty të themë, burë. Për kujt? Për sinjal, pra, se zvjen, ja. Për nuk, ja, pra, ja, me shike. A, su. Okej. O, Elidon, qa zotin ashtu i baba kia, mund të di? Dekordën, si donin. Qa ashtu i novë, po, thama, mund të di? O, Ismet. O, pupe, ashtë ka të regjus, ka ardhë që nërën tre burë i botës. Po mirë ma vla, unë bëj pytje të s'më the përgjigje. Ta shi unë, qarë të bëjmë të? Qa të futem njërë në... Unë pëtë pysë edhe jërë, monitori, a ka artë? Ismet! Pëpini bëhet ujë, pra se me ikë. Ojës... Unë nëmër po bërë. Në shosë mu? Qarë vore këti? Kjo është zvicëranë e mikë. Zvicëranë është edhe kja përë. Shfaqin e bardhë. Ismet, ora 4 e gjysë, në që se dënë me bëndë e luaj me mua, kishë më bëndë ashta. Jënë studio. O, pupe! A, po mërë veshtë që bënë ullë, po ja? Po, unë po pysë edhe jërë ty, monitori ka ardhë poshtë? Ma ishtë ti mikrofonin këtë. Atë monitorin e tana i kina në regu. Ta shti, a komu si fillojnë, të marojmë se përë, ora është kotë. Ma ishtë mikrofonin, bro. I themi që tumit. Si? Ka i orë e gjysë që pret, i ftumi! Po, pra, qa problemi ka këtu? A i ba gati ma i nuse, si ba nuk gati, a i ka gati të shjore e gjysë! Po, pra, e ka gati mikrofone. E ke bërë, i futu direkt gajin. Hyrjen e ke bërë, thot Koli, do futemi direkt me të ftuarje. Mos bëj, do ym direkt me... Si do ym direkt, si? Si do ym direkt, si? A si ym jes ka ke regull? O s'ka pas drita, o ka pas qeshu e nës, o ka pas bas bërbethon. A rrumë farën e këtë. E, ka drejtën kërtës. Hajde, kapi drita të shpetë. Cilën e keni ba, cilën? Gati, dhe të gjithë. Jo prova fundi, quna. Po, jo prova, do...
Hajde bro, hajde. Eridon, del për jashtë. Eridon, për jashtë, mbyll derën. Prit vi luzja tash. Del për jashtë. Kush? Mikrofoni, se nuk mund ikim me mikrofon. Mikrofonin ta majni, mbajni këtu edhe paktën të zgjidhet ajo. Edhe një herë për atë tempo. Te funit kjo nuk ka. Ikti del për jashtë, Eridon. Mos blen njerë mua afrut e dera. E pa pa përpjetur apo. Au! Çfarë zonin edhe Elidoni? Më fal, betohem pra klart të kisha gabim unë. Sinqerisht, të kisha unë se rade. Më fal, të lutem ishte të kisha unë. Të është i përkujtojmë që jam pasë edhe datë lindit, më paska më bërë datë lindit. Meti, një sekundë se kjo është emisioni im, është formati im, është koncepti im, që kështu do shkëputemi për 30 sekonda publicitet. Falenderojmë shumë sponsorin ton Upcom, nëse merë një internetin keni 100 kanale falas, 100 kanale publicitet.